Çdo nëntor në Mauzeleumin e Dëshmorëve të Luftës Antifashiste Nacional Shqiptare të Durrësit zhvillohen ceremoni solemne në nderim të atyre që dhanë jetën për çlirimin e vendit. Edhe këtë vit nuk kanë munguar omazhet nga drejtuesit dhe titullarët e institucioneve në nivel rajonal dhe lokal. 274 është numri i heronjve që humbën jetën gjatë luftës në rrethin e Durrësit. Rreth 200 prej tyre prehen në Mauzeleumin e Dëshmorëve të qytetit, aty ku çdo nëntor zhvillohen ceremoni solemne në nderim të sakrificës së tyre, të kujtuar për një ose dy ditë dhe të harruar mëtej. Mjafton të bësh vëzhgim të thjeshtë për të kuptuar dëmtimet e këtij ambienti. Shkronjat që mungojnë pjesërisht ose tërësisht, duke i kthyer këta dëshmorë në anonim, pllakat e thyra mund të identifikohen lehtësisht me sy të lirë nga çdo vizitor i thjeshtë, kangjëlla të shkulura apo të dëmtuara. Mirëmbajtja e tyre nuk është vetëm një detyrim ndaj dëshmorëve që dhanë jetën për lirinë, por edhe ndaj historisë dhe brezave që vijnë. Përgjegjëse për këtë situatë është Bashkia e Durrësit, pasi zgjidhje ka një harresë e kthyer në traditë.